ka një vjetë që ko paskuar po më nalët fryma, po më doko që jam momentet e fundit kësa jetë, po më ngëlfat diçka, ma shumë po më dodhë gjatë natës, s'po muj me flejtë, s'po muj me flejtë rahat pi frikës, që ka më përsërit prapë. Kjo frikë më ka lodhë, sa jo mirë, fesh kërë ndjej që lukë dhe dyqysh po më dridhët, edhe prap në qatë për toke, po mënoj që kërë s'ka më mkalu kjo frikë. Shpesh nuk pranoj më taku me njerës, se thomë ma japin a i lajmë të keqë, e më ndi ju në vitë të analizu, të e tjerë, të e mendu, të e shtjelu, edhe këto shajat frikës, edhe frymë ma më nalët, ma mirë s'po dalë më kërkon. Po lexoja, po dëgjojna për internet, po thonë që është ankth. Besa që ato shaja po mdoke që i kom, po unë e kom haladi që ka ma shumë se ankth. Jom lodhë të shkuna për mjek, ata po më thonë që s'kom kur gjo. Po mu fryma po më nalët. Duhet me shkute një psikolog mu këshilu, sosh që po menej që kom emni mu, kushet diqka, po... S'kom zgjidhje tjetër, jom pështetë për mure, jom lodhë. Ka plot sene cilat në jetë në vazhdimësineve në shqetsojnë qatë shumë, sa që nga kjesa e modhe në herë shëndërëvët në një farë frike të pa kontrolushme, ose një ndjenjë e mbranshme cila me dëvërtet në shqetsojnë qatë shumë, sa që na nuk dima dhe në herës se si mi dhonë kuptim. Kuptimi që aty në ndjenja aftë mrejshme cila atë vinë si rezultat i në shqetsimit madhë, ose nuk e dim në realitet se ka po vjenë, na i referohemi si ankth. Në herë i thëjmë edhe panik, dikush muhet me thonë, edhe frikë, ose gjendje e të mrejshme e mrejshme si kurse po mbytimi, ose po ngulfotimi. Që zakonisht simptomat e ankthit janë ngulfotja, më morja maramendje, blokimi frimorjes, ose ideja se po e humbëm kontrolin. Kjo është thjesht një gjendje ju në e branshme me cilën a du të me punu, sepse ankthi nuk është një diçka ose nuk është problematik qa që e madhe në aspektin shëndetësor ose në aspektin klinik, është thjesht një ndjenjë me cilën neve në apë sinjal që na du të me dëvërtet me punu me vetën tonë. Kemi neglizhu diçka vetën tonë, kemi neglizhu diçka projekte tonë atë jetës përdyshme, cilat kanë në realitet e kanë prodhu stres të qashtë madhë, që edhe qaj stresi i madhë ka prodhu më mandej edhe ankthin tonë. Nuk du të më shqetsu prej ankthit, për dhe vetëm për një arsye, sepse na jemi në një proces jetësor, një proces jetësor që na fillon, një proces jetësor të pjekjes, i cili fillon me lindjen tonë edhe mbaron me vdekjen, që kjo procesi jetësor që fillon me në kur lindmi, është një proces që na pjekni vazhdimisht. Që ankthi është një diçka që në realitet të regon edhe se na po pjekmi njëtën të në përdyqme, mirë po mos matë modhe të regon që na do të me punu ose do të me bo diçka për vetën të në. Njerës që vujnë pej ankthit është mirë që me konë kujdeshëm nda indjenja vë tyne, me konë kujdeshëm nda sa që ka po veprojmë. Ankthi mundet me konë dhe rezultati punëve të mdoja që na po veprojmë, po punojmë qatë shumë dhe kemi harru vetën tonë, kemi harru më relaksu, kemi harru që na me punu diçka për vetën tonë, ose në herë dhe mi është përbly vetën tonë thjesht me një kafe. Në formë të thjesht, aja që ka na mundu me thonë për ankthin, është se ankthi është mos arritja me marë frymë, drejt, ose mirë, ose lirëshëm, sepse marëm në kontrol, ato që ka pëndodh me neve, ose dojmë me marëm në kontrol, që është edhe rezultat që të na nëherë mundet më duke dhe si po mirën metë, dhe ideja që në pomirën metë dhe kamet pa frymë është shpesh janë simptomat e ankthit, një po në realitet kër e shofëm dhe kër e kontrollojmë aspektin klinik këtë pjesë, e shumë se asë nuk pomirën metë dhe asë nuk pëndzinet fryma, është thjesht një panik i kriun mërëna për mërëna neve, që ka kriun një pasigurit të madhe të këneve. Kër na flasim me gjuën e poplit, ankth është menimet cila ndodhen të na, pas ta janë dyshimet, që bohën bashkë me menimet tona, dhe kur bohën bashkë menimet dhe dyshimet tona, të ato kryojnë obsesione, që në këtë rast, ideja që
unë po vdes, në dheja që unë pungur fatna, ose ti jesh në gjuhën e popullit i thuhet vezves. Që shumë me mbo vezves. Këtë që ka duhet me ban, është se na duhet me unal njëherë, me marë frymë fell, me përdur stupin, me po që ka pëndodhë mrena për mrena neve, kur e shumë se që ka pëndodhë mrena për mrena neve, atëherë me po cila o strategia ma e mirë që na mundëm dhe ndërmarë me ndryshu në stilin të në tjetës, së për të ke funit, gjithë shka që ka ndodhë me neve, si të angthi, si të depresioni, si që të gjendje tjetër në shëndetin me ndorë, ka të bajme stilin të në tjetës. Që që mos të friksa me ndryshu stilin të në tjetës, dhe kjo ka me ndihmu shumë, kur ti ba ndryshime në jetën tane stilit të në tjetës, për me më poshtë angthin tanë, me më poshtë frikën tane, edhe me jetu, i qetë, dhe i relaksun, edhe me arrit ato që ka ti pa dalë.